Mbroma mi se erdhët në Shqip, në Dritare Televizion, do të flasim për Shqipen sot. Tashmë u bë zakon prej disa kohësh, qysh prej vitit kaluar, që ne flasim her pas here për gjuhën Shqipe dhe e bëjmë këtë me studiues të nderuar në Shqipëri, por jo vetëm. Nuk e di nëse ju e dini, por në Kosovë ka një peshë të madhe të punës që është bërë, po bëhet dhe me sa duke do të vazhdoj të bëhet për Shqipen. Unë kam ndier këtë nga takimet që kam pasur me profesor Recep Qosen, por gjithmonë ka pasur të tjerë njerëz të cilët më është këshilluar prej tij që të intervistoj. Një zonjë shumë nderuar, zonja Shefkije Islamaj, kënaqësi që u kam. Zonja Islamaj, faleminderit. Ju faleminderit ju. Ne bashkë kemi qenë në një tjetër intervist për dokumentarin që u përgatit për përvjetorin e profesor Qosjes, por sot do të flasim vetëm për gjuhën. Edhe pse me shumë dëshirë do të pyesja përsëri për profesor Qosjen, për kontributin e tij të jashtëzakonshëm për gjuhën, sepse me sa duket kontributi për gjuhën është njerëzor. Pa kontributin e njerëzve të mëdhenj, gjuha do të ishte mungesore. Kur një njeri ja kushton gjithë jetën gjuhës, letërsisë, kulturës së popullit vet, padyshim se kontributi i tij shumë i madh do të jetë posaçërisht për gjuhën, sepse artet dhe kultura e kanë njëtë gjuhën në rend të parë. Prandaj gjuha në dorën, flasë për formën e shkrua, e një mjeshtri, një studiosi, një publicisti, një shkrimtari, pa tjetër se do të përvijoj, do të zhvillohet, do të pasurohet, do të përpunohet në shkallën më të lartë të mundshme. Mendoj se kontributi i profesorit Recep Qosjes është padyshim shumë i madh, jo vetëm në pasurimin dhe zhvillimin e gjuhës letrare shqipe dhe gjuhës në përgjithësi, po sidomos kontributin edhe për faktin se gjithë shqiptarët kanë një gjuhë të përbashkët aty ku janë, aty ku jetojnë. E drejtë, dhe kjo është e rëndësishme që her pas here të flasim për këta njerëz, sepse në këtë mënyrë nuk është puna që nderojmë ata, nderojmë veten. Por në këtë mënyrë bëjmë njerëz të tjerë që t'i kushtohen gjuhës, sepse dashuria për gjuhën nuk bëhet me përkujtime ose me fushata. Është një herë për gjithmonë, o e ke o nuk e ke. Dhe ju në Kosovë, ne ju detyrohemi shumë. Ne ju detyrohemi shumë për punën që bëni, për dashurin për gjuhën, për përkushtimin për gjuhën, dhe kam përshtypjen edhe për financimin, që duhet jetë më i madh në Kosovë se në Shqipëri, qofsha e gabuar dhe nuk duhet t'ju pyes për para sot, por kam një përshtypje që aty punohet më fort me projekte kushtuar gjuhës se sa tek ne. Nuk e di nëse keni vënë këtë, apo unë jam e gabuar. Po, këndë vështëm sigurisht, mund tjetë edhe subjektiv. Unë për vete gjithmonë mendoj se ne kemi sytë nga Shqipëria dhe gjithmonë kanë ardhur nga atje nismat e ndryshme, jo vetëm lidhur me programet, lidhur me projekte shkencore, lidhur me konferencat, me ekspedita shkencore e tjere tjere, por gjithmonë e kanë konsideruar Kosovën një krah i fort i studimeve albanologjike, studimit të gjuhës shqipe të Tiranës, dhe më thoni kraj fort i Tiranës. Por jo se këtu bëhet më shumë, sigurisht, është e kuptuarshme. Subjektive jam atëre. Ska gjë, nga dashuria kam dhe unë subjektivitetin. Ndoshta edhe unë për shqipe, sigurisht. Ndoshta. Ndërkohë, nuk e di, a keni, që jeni ndjeni me siguri, po a keni dëshirë të flisni për debatin jo shkencorë që është hapur në Shqipëri për gjuhën shqipe, i cili ka përballë një palë njerëzish që ftohen kryesisht në të njëjtat televizione, me pak fjalë kanë krijuar tani komoditetin të jenë të ftuar në televizionet shqiptare, dhe ndërkohë nga ana tjetër shkencëtarët e gjuhës, profesionistët, po dhe njerëz të cilët i përkasin jo vetëm gjuhës dhe letërsisë, po dhe historisë, pra profesionistët i kanë kërkuar medjave që të ndalohet marrja e profanëve, le të themi, për të folur për në mënyrë shkencore për gjuhën. E keni ndjekur, keni dëshirë të thoni diçka apo ju në Kosovë nuk e keni këtë problem? Jo, nuk e kemi, të them drejtën, kemi ndjeshmëri të madhe
gjithmonë kur bëhet fjalë për gjuhën, sidomos për gjuhën në televizion, në gjuhën përgjithsisht në mjetet e informimit dhe në mjetet e reja digjitale, kemi ndjeshmëri dhe kemi sigurisht edhe shqetësime, por unë mendoj se në këto peticione, në këto paraqitje, në këto reagime tona duhet të jemi gjithmonë bashkë dhe unë edhe në peticionin e fundit të shpallur muaj më parë, konsideroj, janë edhe disa studios, janë edhe disa studios dhe intelektual në atë peticion. Unë mendoj se gjithmonë reagimet dhe shqetësimet për çështje madhore të kombit shqiptar gjithmonë duhet të jenë përbashkëta, Tiranë, Prishtinë, Shkupë e tutje. Sa i përket paraqitjes në për televizion, konsideroj se televizionet të shumta janë televizione private dhe kanë interesimet dhe interesat e veta dhe flasin në studiet edhe mosafirët që para pëlqejnë dhe duke ndjekur edhe interesin e tyre që të kenë sa më shumë shikueshmëri dhe sa më shumë tema dhe debate që shpesh herë nuk shkojnë në të mirë të gjuhës, në të mirë të kulturës shqiptare, thrasin edhe mysafirë që edhe mund të orientohen dhe mund të qelin varë që të unë pjak për shumë çështje që tashme janë të mbyllura. Gjuha shqiptare tashme e kanë vlerësuar në një shumë qytetruese aktin e krijimit dhe të pranimit e një gjuhe të përbashkët për të gjithë shqiptarët. Në të vërtetë, shqiptarët e kanë kuptuar se gjuha standarde është vlerë e patjetërsueshme kombëtare. Zhvillimi i gjuhës tetrare shqipe është shënuar me një histori të gjatë përpjekjesh, vështirësish, pengesash, e veprimtarisht të shumta e sakrifikuese të arbetarëve, të veprimtarëve dhe të zëlltarëve tanë gjuhësorë, letrare, kulturore, edhe përmes një procesi të gjatë standardizues që u intensifikua sidomos në gjysmën e dytë të shekullit 19 në kohën e lindjes kombëtare, për vazhduar për gjatë shekullit 20 e deri në vitin 1972, kur përfundimisht u liqësua në përfaqësime shoqërore, politike, kulturore, po në rend pas shkencore, Kongresi i Ndeshkrimit të Gjuhës Shqipe dhe i Gjuhës së Përbashkët Letrare, që para pak muajsh mbushi 50 vjeça dhe u shënua me shumë aktivitete në Tiranë, Prishtinë, Shkup, Manastir e kudo tjetër edhe jashtë. Jashtë projeve shqiptare dhe më të në diasporë. Pra nga e të thënë se jo vetëm në historinë tonë kulturore, po dhe në historinë kulturore të Balkanit, për të ejë, proceset standardizuese gjuhësore në herët, ose më vonë, ose shumë më vonë, gjithmonë janë nxitur nga idejët e ndërgjegjes kombëtare, edhe nga ndjenjat e përkatësisë kombëtare. Dhe këto ide janë bërë poshtë lëvizjes në historinë të një populli, siç ka bërë në historinë e popullit shqiptar. Prandaj çdo çelje vogël, çelje të gjatë në themelin e gjuhës standard dhe jo vetëm, pa dhe me çështje të tjera të ndjeshme, kulturore, që më të prekin dhe më të shqetësojnë, edhe opinionin i konsideroj pa mira, pa dobishme dhe djerëkohe për shqiptarit në një periudhë shumë dinamike të zhvillimit saj, në një kohë kur ajo duhet, dhe kënë popullë shqiptar duhet, edhe ato mjetet informimit ta vendosin vëmendjen të çështet që na zhvillojnë, që na përparojnë, që na pasurojnë në mënyrë të qytetëruar në këtë që fillim shekullit 21. Duke pasur parasysh historinë e gjuhës letrare, duke njohur kontekstin e saj historik, politik, duke i ditur rrugën e sejakit e saj në këtë histori, si dhe proceset e saj standardizuese, që e sëllën krimin e saj, nuk më të mështënë se kjo histori, kjo rrugëtim, këto procese nuk kanë ecur lehtë e pavështërsi, lojë është ndryshme, për kundra zi, krijimi një gjuhë letrare, procesi nërmimit dhe i standardizimit e saj, gjithmonë, bartë posë për masës kryesore, gjuhësore, shkencore, edhe për masat si këto, ideologike, politike dhe simbolike, që ndërlidhen në gusht me zvete dhe shëqërohen me kritikën gjuhësore dhe me mendimin për gjuhën. Prandaj, kur flasim për gjuhën standarde, duhet të merën parasysh këta faktore dhe në këto emisione, faktoret historik, faktoret politik, shëqëror, kulturor, dhe jo vetëm pra ata gjuhësore, që kanë ndikuar në jetën tonë kulturore dhe në krijimin e standardit tonë gjuhësor. Që do të thotë? Se duhet të merret parasysh
e shkuara dhe e sotmja jonë, dhe sidomos e ardhmja jonë, sepse ka të bëj me vetë të ardhmën e kombit. Kohezioni brenda kombëtar duhet të jetë fjalë qesë në jetën tonë kombëtare. Mund të do doja të ndalojë disa pyetje të cilat mbas as janë as shkencore as profesionale, po që i bën shumica e njerëzve, sepse unë mendoj që edhe ky debat që ka lindur në Shqipëri nuk është debati njerëzve që kanë urrejtje për gjuhën ose urrejtje për ata gjuhëtarët, po është debati njerëzve që duan të dinë diçka më shumë, kërkojnë identitet. Siç gjua mbushi 50 vjeç dhe në fund të fundit në çdo mosh ka kriza identiteti, edhe njeriu dhe gjua dhe gjithçka, edhe njerëzit që kanë ikur, kanë 30 vjeç, kanë ikur në emigracion, tani më kanë diçka më shumë të siguruar dhe tani kanë më tepër nge kohë dëshirë të bëjnë biseda identiteti. Kështu që ndonjëherë mendoj që nuk është faj vetëm i televizioneve apo i që i ftojnë këta njerëzit që s'duhet të flasin, por është edhe atyre që duhet të flasin, që nuk flasin. Për t'i dhënë mundësi njerëzve të shuajnë urin, kuriozitetin, kureshtjen dhe nevojën për të kuptuar më shumë për veten, edhe për koezionin social, koezionin gjuhësor e tjera. Ndërkohë, duke ngelur pak të gjua, shumë veta shkruajnë kur ne flasim në Facebook, në rrjetet sociale, që si bëhet që në Shqipëri dhe në Kosovë flitet një gjuhë komplet e ndryshme. Nuk është duke si kur Kosova gjithmonë më shumë, po i largohet standardit. Është vërtet kjo si pas jush? Jo, mendoj se edhe nëse hetohet, nëse është hetuar se ka larges, kjo nuk bëhet për arsyet se refuzojnë gjuhën standarde, por është arsyja e mos gatishmëris për përvecimin dhe zbatimin e kësaj norme, sepse si që dim në rrethanat dhe të cilat jetojnë sot, në këtë kontekst tonë, historik, shoqëror, politik, arsimore, kulturor, natyrisht se nuk pësojnë krizë, vetëm rrethanat shoqërore, politike, si që njohem e tjera, po pësojnë edhe dukurit kulturore. Më në fund edhe vetë gjuha. Kundështimi saj, sa i përket një grupi individësh, që shfrytëzon të drejtën e tij si sigurisht legjitime, për të mos u pajtuar me qëndrime dhe avendime të saktuara në rrethanat e sotme demokratike të shoqërisë shqiptare, kudo, do të thonë Kosovë, Shqipëri, Maqedoni e tutje, është e drejtë e tyre, dhe është e drejtë e tij, siç është e drejtë edhe shumicës të ngulmoj për vlefshmërinë e standardit, sepse shumica ka pranuar këtë standard. Dhe sidomos të drejtën e patjetësueshme që shqiptarët, kudo që janë, të keni gjuhë përbashkët, një gjuhë standarde të liqësuar, të vlerësuar e të dëshmuar, se ajo ka kryer e po kryen të gjitha funksionet të një gjuhë standarde, të një gjuhë të pasur, moderne, të efshme për të modifikuar e për të përshtatur zhvillimeve të reja, e të përshpejtuara shoqërore, ekonomike, teknologjike, shkencore, kulturore e të tjera. Prandaj unë mendoj se problemet janë të natyres tjetër e jo të asaj se pranojmë ose duam ose nuk e duam gjuhën standarde ose nuk kemi të gatshëm të mësojmë. Ne i bjem rrugës së shkurt, rrugës e ju shini edhe kur në për tualet e parkut, anësore të parqeve, gjithmonë njerëzit nuk ecin nga rruga që është rregulluar dhe është caktuar të ecin, po ecin në një rrugë tjetër i bjem trup, thot popullit. Prandaj edhe sot e shohim, sidomos me ndikimin e këtyre mjeteve digjitale, një falësit të gjuhës, zakonisht i nëndonë ekonomizimit gjuhësor, shpesh edhe me shkurtesat, si që ka sjellë atë praktik përdorimi gjuhësor edhe vetë interneti. Prandaj mendoj se njerëzit e kesh kuptojnë edhe lirin shpesh herë. Dhe më thonë, liria e sjelljes, liria e të folurit, të fjales e lirë, dhe liria gjuhësorë, të flasim ashtu si që na vjen më lehtë dhe në mënyrë më komode. Me gjitha të, mbi zotron mendimi se gjuha e përdorimit publik, gjuha në mjetet informacionit, në administratë, në librat shkollorë, në shkollë në përgjithësi, dhe kudo tjetër gjatë përdorimit zyrtar të gjuhës, unë mendoj se se cili që ka një palmen e di se një shtet pa një gjuhë zyrtare, pa një gjuhë shkrimore të unifikuar,
nuk mund të jetë shtetë serios dhe nuk është shtetë modern. Prandaj, gjuha standardës sot konsiderohet pasuria jonë e patjetësueshme, pasuria jonë më. Unë do doja të dija ndërsa ne kemi këtë perceptim për çfarë ndodh në Kosovë, po ju çfarë mendoni për për shembull për disa gjëra që s'kan të bëjnë vetëm me standardin, edhe pse dua të ndaloj gjatë të standardit, po disa gjëra që kanë të bëjnë me lehtësinë, me atë të kaluarën mes për mes, siç themi ne. I kemi rënë shkurt, kemi hequr rën, kemi hequr çën kur shkruajmë me shkurtime, domethënë e kemi mpakur gjuhën shqipe. E kemi paksuar fjalët e saj. Po prirja në të folur, prirja e ekonomizimit gjuhësor, domethënë prirja e shkurtimit. Sigurisht është shumë e lehtëshme. Në të vërtetë në gjuhën e shkruar nuk lejohet, por sot e vrejmë shumë herë dhe kemi këtë shqetësim e kemi aktualizuar shumë herë në konferenca tona, në tryeza tona gjuhësore, Tiranë, Prishtinë, Shkup, por me gjitha të liria që thate dhe ju, liria po konceptohet në një mënyrë shumë personale, dhe ndikimi i institucioneve shkencore që në rand parë kanë për detyrë studimin e gjuhës është jashtëzakonisht ndikimi jashtëzakonisht i vogël dhe zakonisht të gjitha ato rezultate studimore, të gjitha ato vrejtje sugjerime që i rekomandohen nga institucionet, ato ndëgjohen dhe lexohen vetëm prej specialistëve të gjuhës e jo edhe prej publikut, prej forcëve në televizion, forcëve të thjeshtë, në gjuhën bisedore, në gjuhën shkollore, e tjere tjere. Ky është fakti, sigurisht nuk mund të ndryshojmë, njëherë për njëherë, por do të kemi parasysh se zotërimi plot i normës gjuhësore nga të gjitha shtresat e paraparat e forcëve dhe të shkruzve të saj, nuk do të ndodhë shpejt dhe në mjërë të lejtë, pa pasu parasysh rëthona tona historike, politike, shoqërore, shqiptarve të shpëndarë në disa shtete dhe pa komunikime, kontakte me zvete gjatë, si dhe faktore të shumë të ndikuese përdalus në këto 50 vjetë tona historie, as pak të letë në gjithë hapsiren tonë të përbashkët gjusore. Ka qenë dhe mbetet ide edhe parashikim utopist se do të kemi letë zotërimin dhe përvecimin, as batimin e normës gjusore të Shqipës standarde. Ka marrë ko dhe do të marrë ko edhe me tej për arsyet që u theksuan dhe për të tjera që nuk u theksuan. Por, shtrohet pyetja. Kush e di, kush mund të thotë saktë me siguri, se shkohu janë dashur popujve të tjerë të zhvilluar dhe dukë shumë të zhvilluar se ne, ose më të pashvilluar këta zotua standarde në tyre. Kështu që edhe shqiptarve të ndarë, dhunë shumë në 5 hapsira, toksore me zhvillime të ndryshme, shoqërore, politike, ekonomike, kulturore, ta ken të letë zbatimin, përvecimin e gjuhës standarde. Prandaj, unë mendoj se në këtë pikë do të jemi ende të durueshëm. Sepse e them se gjuha standarde shqipe e ka tashmë historinë e saj, 50 vjeçare, po jeton të tashmën e saj, me pengesat e me vështërsit që i thate dhe që i vrejme dhe i shojmë, dhe po ndërton të ardhme në saj. Dhe kjo e ardhme, unë me ndaj son shumë e besuashme. Unë shte besuashme sepse arritjet, 50 vjeqare gjusore shkëncore, arritjet në fushën e pranimi, përvecimit të zbatimit të gjusë standarde, të normës e saj të kodifikuar në Kongresin e të shkrimit, në lejojnë të themi të gjusë standarde shqipe, përmbush të gjitha kriteret që janë përcaktuar nga studiosit e krijimit të gjuhëve standarde, funksionin përbashkues, funksionin veçues, gjuha standarde shqipe për fasonin e identitet veçantë, simbol që identifikon bashkësinë shqiptare, shqiptare pra, në raport me bashkësinë gjuhësore jo shqipe, pastaj ka funksionin simbolik. Gjuha standarde për shqiptarët është simbol i identitetit kombëtar. Pastaj funksionin e autoritetit. Gjuha standarde pasojë është zotërimi dhe zbatimi i saj si për shqiptarin si subjekt shoqëror, ashtu edhe për shqiptarin si bashkësi etnike, do këtë autoritet. Pastaj funksioni komunikues dhe funksioni kulturor, gjuha standarde shqipe kultivon dhe zhvillon shprehjen gjuhësore dhe kulturën gjuhësore në përgjithësi, përmes sistemit arsimor, administratës, medjes,
letërsisë e tjera. Pastaj funksioni shoqëror politik, gjuha standardi siguron gjuhës shqipe statusin e gjuhës kombëtare, zyrtare dhe shtetërore. Dhe mund të them, prandaj e thash dhe mund të them pat, se gjuha standardi shqipe i përmbush mirë të funksioni. Dhe shqiptarët duhet të ndihen krenar se kanë një gjuhë të përbashkët letrare, një gjuhë të përbashkët standarde. Një vajzë e cila emigrante në Greqi më tregon të pare disa kohësh për nevojen që ndjen për gjuhën, ose për pamundësin që ke edhe pse një vënd demokratik si Greqia që her pasere të abërtasësh Shqipen apo të dëgjosh këngë Shqip. Dhe direkt mendja të shkon në Kosovë, tek pamundësia që ju keni pasur për gjuhën në kohëra të tjera për para se të ishit shteti kosovar. A mundet në këtë mënyrë të shpjegohet atyre që e kanë gjuhën, që e kanë mundësinë e Shqipes, neve, dhe më thënë, brezave të cilët nuk e kuptojnë rëndësinë e saj, të shpjegohet nga mungesa, se sa e nevojshme është, se sa nevoj ke ti për Shqipen, dhe shpjeguar kjo për atyre që kanë provuar pamundësinë. Vetëdija e lartë e intelektualve, zëltarve, veprimtarve tanë që nga koha rilindjes. Koha rilindjes është koha më ndryquar e historisë tonë dhe do të mbetet e tillë. Për arsye se i kanë ditur mirë nevoja dhe kërkesat e popullit shqiptar. Dhe përpjekja sakrifica atyre, dhe me thënë, ka sjellë që ne përfundojmë shekullin 20 me gjuhë standarde të përbashkët dhe t'i bashkohemi më në fund edhe popujve të tjerë në modern. Dhe më thënë, kemi përfunduar një periudhë klasike dhe kemi hyrë në një periudhë moderne. Dhe nuk mund të quhesh popull modern nëse nuk keni gjuhë të përbashkët. Pavarësisht vështirësive, pavarësisht se e flasin dhe disa shtete, shqiptarë, dy shtete, po llogarisë këtu edhe Maqedoninë e tjera, diaspora, është shumë e afërmendsh se do të ketë vështirësi dhe probleme dhe më në fund edhe mohim i saj, por duhet ta dim se çdo kthim prapa do të thotë mohim i gjithë asaj pune pra të rilindasve, asaj pune të gjatë, të madhe, të kuptimshme, të zotarve të levruzve të Shqipës, po thuaj se dy shekush, do të thotë mohim i 5-10 vjeçave jetët të standartit të Shqipës, të realizuar e të dëshmuar në të gjitha funksionet, si që thash më parë, në gjithë hapsirën shqiptare. Do të thotë, mohimi aftësisë së shqiptarëve për bërë një gjuhë letrare të përbashkët në shkak kombëtare. Më në fund do të thotë edhe mohimi aftësisë për pasur vetdije, se u duhet një gjuhë përbashkët standarde shqiptarëve. Do të thotë mohim i aftësisë për të vlerësuar rëndësinë e të qenit bashkë nga pikpamja gjuhësore. Do të thotë në të vërtetë. Do të thotë mohim. Do të thotë mohim së vërtetës së madhe së shqiptarët kanë pasur dhe kanë vetdije, aftësi e gatishmëri të kenë një gjuhë të përbashkët standarde, ta zhvillojnë gjuhën e tyre të standarde, dhe të mlidhen rreth një gjuhë të përbashkët standarde, si që janë mlidhur rreth një flamuri e rreth një kombi. Dhe për këtë arsye, gjuha standarde, pavarësisht paknasisë që kemi, pavarësisht problemeve, vështirësive, e tjera, tjera, ato dukurit pa mira që na shqetësojnë, që nuk i duame, që nuk na pëlqenë, që çdo ditë na sillen vërdall, gjuha standarde e ka të armën e vetë, dhe do të ketë të armën e vetë. Shpesh mund të dëgjojmë se është thënë dhe thuhet, në çështje të caktuara, më në fund edhe për njerëzve të ndryshëm, se gjuha standarde është edhe gjuhë politike. Po cila gjuhë standarde nuk është gjuhë politike? Përderisa krijimi i gjuhës standarde është pjesë e politikës gjuhësore, të çdo shteti e të çdo shoqërie, sepse ajo është pjesë e politikës së përgjithshme kulturore, arsimore, kombëtare, është pjesë e politikës së jashtme dhe politikës së brendshme që ndjek në shtet. Prandaj edhe nga ky aspekt, gjuha standarde shqipe ka të armën e saj. Unë duhet të kthehem pak në kohën para 90-s, në takimet që profesorët shqiptar kishin me njëri tjetrin, Këndej dhe Andej Kufirit, sepse të mendosh që atëre kishte më shumë pengesa, pa fund pengesa, dhe ju ishit bashk. Ma di dua dhe të kujtoj
kohën kur Çabej vinte në Prishtinë, ati i gjuhës Shqipe për ne? Kjo është një pikë shumë nostalgjike të them për secilin nga ata që kanë studiuar gjuhën Shqipe, që kanë studiuar kulturën shqiptare, që kanë përjetuar atë kohë, dhe më thë kur kanë filluar marrëdhëniet dhe kur janë konsoliduar marrëdhëniet Shqipëri-Kosovë pas një periudhe të gjatë mohimit, takimeve, dhe zhvillimeve tona që të duhet që të ishin përbashkëta. Prandaj në këtë temë dihem jashtëzakonisht e ngacmuar. Prandaj po i them pak fjalë. Siç e dini edhe ju, kushtet shoqërore, arsimore, kulturore, gjysmën shekullë më parë, ishin jashtëzakonisht në Kosovë modeste. Në fillim viteve të 70 të shekullit të kaluar, Fakulteti Filozofik i Jashtëzakonshëm i Prishtinës, sot quhet Fakulteti Filologjik, përfaqësonte qertullin kryesor të intelektualëve të Prishtinës dhe të Kosovës, dhe kishte numrin më të madh të studentëve. Profesorët e studentëve të këtij fakulteti, por dhe të fakulteteve të tjera, ende të pakta, ishin brez idealistësh, dhe studimi gjuhës, i letërsisë, i historisë, kishte shumë përparësi. Ishte një gjenerat që gjuhën e konsideronte si që do thoshte Amos Ozi, Adhej. Adhej është gjuha ime të taj, por e thotë edhe Albert Camus, unë kom një Adhej, gjuhën frenge. Edhe për mua, e brezin tim, Adhej ishte dhe është gjuha Shqipe. Gjuha Shqipe pra, dhe letërsia Shqipe. Kurse ideali, i ati brezi dhe edhe dy brezave pas, ishte arsimimi. Arsimimi vetjak dhe arsimimi popullit. Duhet ta rikujtojmë se shkalla analfabetizmit ishte shumë e lartë aso kohë, deri mbi 80% e popullatës. Siç e dim, prandaj kishim pasion e dashuri gjuhën, por kishim detyrë dhe mision arsimimin. Motivimi për mësim ishte i lartë, mësuesit, mësimdhënësit, profesorët kishin autoritetin e pasionueshëm, respektin dhe nderimin e pamatshëm. Dhe vërtet e meritonin plotësisht. Sot, për fat të keq, kjo mbetet vetëm ideali i dëshirueshëm. Në fillim të vitit 1970, u hap Universiteti i Prishtinës, 5 vjet më parë me 1967 që hapur Instituti Albanologjik, kurse me 1968 është mbajtur Konsulta Gjuhësore e Prishtinës, si rjedhoi ndryshimeve të filluara pas plenumit të Brioneve në vitin 1969-66, në të cilin do dënohej ashpër shtypja dhe represioni shtetëror ndaj shqiptarëve për një periudhë afër 20 vjeçare, është koha kur janë shpërngulur qindra mija shqiptarë për në Turqi e tutje. Kahmesi i viteve 70 u krijuan nga Akademia Shkencave dhe Arteve të Kosovës dhe filloi u krijuan e të vërtet Akademia Shkencave të Kosovës, e arteve dhe e shkencës, natyrisht filloi punën edhe seminari ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare. Ishte kohë kur për shqiptarët e Kosovës po fillonte një periudhë e re zhvillimi, sidomos në arsim, kulturë dhe një bashkëpunim i dendur që po zgjeroi e po dënsoi çdo herë më shumë Shqipërinë. Ndërkaq në vitin 1972, këtu 50 vjet më parë, një muaj e gjysëm pasi kishin filluar mësimet në auditorët e Fakultetit Filozofik në Tiranë, u mbajt kongresi i drejshkrimit. Brezi ton i rahisë të gëzonte të arriturat që sonë të ndryshime, shumë të rëndësishme për zhvillimin ton politik, për zhvillimin ton shoqëror, për zhvillimin ton arsimor, e kulturor, e kombëtar. Por, në rahisë dhe pesha, sigurisht të bëshin bartës e vazhdues të këtyre ndryshimeve që do të ndihmonin zhvillimin e gjithë mbashëm e thelpsor të Kosovës në vite 70-80 e tutje. Ishte koha, po kështu, kur për shqiptarët e Kosovës kishte filluar një periudhë e re zhvillimi, sidomos në arsim e kulturë, pra bashkëpunimi i dyanshëm Tiranë-Prishtinë. Një bashkëpunim shumë i dëshiruar e shumë i mirëpritur. Një bashkëpunim shumë i ngjeshur, shumë i frytshëm, që do të zgjerohet çdo herë më shumë derisa. Brezi tim i rahisë po kështu të shohet i ndje për afër mi këto ndryshime e këto bashkëpunime. Ti përjetoj e ti qoj më tutje. Prishtina si qendra konvergjuese për të gjithë shqiptarët që jetonin në trojët e tyre në ish Jugosllavinë.
si qendra administrative, arsimore, kulturore, u bë si motra Tiranës. E Tiranës e cila shpejt do të bëhet qendra konvergjuese përbashkuese për gjithë shqiptarët kudo janë. Bashkëpunimi arsimor, shkencor, kulturor, midis Kosovës dhe Shqipërisë, do të ushtrojë ndikim të veçantë të madh në të gjitha fushat. Ky bashkëpunim do të ndikoj shumë që dije, kultura, interesime të ndërsjela, të zgjerohen, të thellohen, të pasurohen shumë. Qoftë në sajtë bashkëpunimit të ndër universitar, mësim, ligjrata nga profesorët e Tiranës dhe të universitetet e tjera, Shkodër, Elbasan e tjera, qoftë për mes këmbimit të përvojave mësimore, e sidomos shkencore, qoftë për mes pjesëmarrjes në konferenca fushash të ndryshme shkencore, konferencë të parë albanologjike, qoftë për mes organizimit të ekspeditave të përbashkëta shkencore, në të cilat mërnin pjesë gjuhëtar, folklorist, etnograf, etnomuzikolog, historian, arkeolog, dhe sidomos, një dëhmes të e për e rëndësishme ka qenë arritja e botimeve letrare, gjusore dhe literaturës shkencore letrare për mes veprimtaris së shtepis botuofse Rilindja. Të gjitha këtu të realizuara për mes marveshjeve shtetërore institucionale Kosovë Shqipëri. Merite madhe, u shkon profesorve tanë të mëvej, duke nisën nga profesore Qrem Qabej, profesor Alex Buta, profesor Dimitër Shuteriqi, Qemal Haji Hasani, Shaban Demiraj, Mahir Domi, Androkli Kostalari, Jup Kastrati, Alfred Uqi, Arben Puto, Stefanas Polo, Jani Thomaj, Anastas Dodi, Tomor Osmani, profesorët Emil Ljafe, Gjevat Loshi, Gjovanin Shkuta, e sigurisht do të hyjnë në hak edhe shumë emrave tjere të qmushëm të shkencës shqiptare, të fushave të ndryshme të shkencave të artëve, që kanë qenë e mbetën edhe sot krah i fort mbështetës në zhvillimin e arsimit e të shkencës në Kosovë e në vistet e tjera jashtëpritit të anë. Dhe këtë kohë, në këto kushte dhe në sajtë këtyre arritjeve, falë bashkëpunimi dhe mbështetjes se pa kursye, pa afirmojë qartë identiteti kombëtar i shqiptarëve të mbetur pa të drejtë dhe në shumë jashtëpritit të anë. Në këtë kohë pra, në këtë kushte, në sajtë këti bashkëpunimi dhe arritjeve në këtë drejtim, studentët e Universitetit Prishtinës ndërtuan vetëdijen e ndërgjegjen se do të gjendën shpej para sfidave të mëdha të ndryshime dhe shumë të rëndësishme. Kjo vetëdije dhe kjo ndërgjegje lartë e ka shtuar vendosmërim për mosdurimin e synimit të integritetit shpirtërore politik, shoqërore, ekonomik e historik, që vinte dhe ushtrohej çdo ditë më shumë prej shtetit sërbë ku trajtoheshim e diskriminoheshim në format të ndryshme. Në të vërtet, vite 70 kanë qenë vendimtare që të trasohej rruga e demonstratave në fillim të viteve 80 dhe përgjatë viteve 90, për të vijuar më në fund edhe me luftën dhe me shtrimin e Kosovës. Të gjitha këto procese, të asaj kohë, sigurisht që na ngjallin nostalgji, e ndryshimet e ndikuara fort nga hapja kufive tanë ndarës dhe bashkëpunimit të ndërsjellë të dendu e kuptim plot midis Tiranës e Prishtinës, krijuan një brez të gatshëm komgolës që të merrte përgjegjësin që u takonte në kontekstin e ri historik, politik, shoqëror, arsimor e kulturor. Ky bashkëpunim, që nga fillimet përveç veprimtarive shkencore, kulturore, kombëtare, kriju në të vërtet idejën dhe idealin e lirisë dhe pavarësisë e Kosovës. Dhe ky bashkëpunim, për fatin mirë, me ngjecjet në vitet 80 dhe në vitet 90, ka vazhduar dendur, ka vazhduar në mënyrë të plotë përmbajtësore deri sot. Dhe Instituti Albanologjik ka pasur fatin që të ketë gjithmonë mirëkuptimin, bashkëpunimin, ndihmën, mbështetjen nga institucionet shkencore të Tiranës, nga Akademia Shkenca, nga Instituti Gjusis, Instituti i Historis, i Folklorit, i Etnografis, Antropologjis, i Arkeologjis e tjera. Dhe shpresoj kështu dhe tjetë sa të egzistojnë shqiptarët dhe sa dhe të kemë institucionet të këtila. Vazhdojnë, do me thënë, ju e shikoni vetë, më në këtë gjë që komunikimi me sjush është i mirë. Vazhdojnë. Shumë. Vazhdojnë. Pa tjetër. Ndërkohë që ne që jemi këtej në televizion apo në jetën
në përditshmërinë shqiptare apo edhe në TikTok, në Facebook, në Instagram, kemi nevojë për ju që tani të ngrini zërin kur flisni për gjuhën. Një kohë kemi pas ne nevojë. Ta jepni këtë ndihmë. Ndërsa sot do të gëzohem nëse është kështu. Dhe gëzohem nëse angazhimi ynë, mendimi ynë, qëndrimet tona, veprimtaria, veprat e studiuzëve më të menazë. Këndeja ndaj kufirit do të jenë gjithmonë si një shtys jo vetëm shpirtërore, po një shtys mendore që të jemi bashkërisht gjithmonë bashk në të gjitha, në të mirën dhe në të keqen. Si pas jush, cili është problemi më i madh i gjuhës? Se cili e shikon në mënyrën e vetë problemin dhe e zmadhojnë apo e zvoglon? Po si pas jush, cili është problemi më i madh për cilin duhet ndaluar edhe dhën nga një dorë? Unë mendoj se ka një varë problemesh dhe nuk e di a mund të shpalosën të gjitha, por para se përmend disa që janë kryesoret, po bëj një hyrje një kontekstit të sotëm sociolingvistik të gjuhës shqipe dhe shqiptarëve. Nuk është rastësishme që si kur dje dhe sot vazhdon të jetë një temë e madhe në televizionet shqiptare, Kosovë, Shqipëri e Shkup, shpërngulja madhe qytetarëve, ta në shtetet e huaja. Por këtu, në këtë rast, nga aspekti gjysorën, do të thëmë 2-3 fjarë për një shpërngulje tjetër, për një dyndje tonë të vranshme në arealin gjysorë të Shqipës, që ka një ndikim. Ata që i duan fjarë të huaja, do thëshim që ka një impact në gjendjen tonë gjysorë, në pamjaftueshmërinë e përvetësimit të normës gjysorë, në shkujdesjen tonë të madhe, në të gjitha hallkat e jetës sonë qytetare. Jetojmë në kohën e lëvizjeve të mëdha të popullatës në gjithë hapësirën shqiptare. Këto lëvizje dhe zhvillimet e shpejta shoqërore, ekonomike dhe sidomos ato teknike, teknologjike në 20 vjeçat e fundit, e kanë lëkundur ndjeshëm pamjen gjysorë në arealin gjysorë të shqiptare, duke krijuar situatën që në një territor, jo të madh gjeografike gjysorë, të bashkëtojnë falës të gjitha të falmëve tona. Rrjedhimisht, të bashkëtojnë pra të falme të ndryshme të dyja dialekteve, brenda Shqipërisë dhe brenda Kosovës e me gjërë. Rezultatet të levizive të tila dhe rrjedhimisht të quam të përzirjeve në tojza, gjdo ditë më dukë shumë gjusore, janë ligjërimet të cilat në ndikimin e ndërsjel, më të madhë, më të voglë dhe sidomos, të ndikimit të gjuhës standarde, po marrin paka shumë fizionomi të reja. Shembull për të dëshmua një përzirje të tilë, janë sidomos ligjërimet e të foljurat e qyteteve të mëdha, po saqësisht e dy kry qyteteve tona, Tiranës e Prishtinës, të cilat sidomos në 20 vjeçat e fundit, por edhe të lëvizjeve prej qyteteve të tjera ka ato dhe lëvizjeve të tjera me të gjëra hapsinore. Siç dihet, të folmet dialektore shpesh janë identifikuar si forma rurale të ligjërimit, ndërka që sot poshtohen edhe dialektet urbane, të cilat nuk janë vetëm identitete gjeografike, por dhe identitete shoqërore dhe kontekstuale. Në Prishtinë fjala vjen, gjuha standarde funksionon në një farë realizimi të vetin variantor, variant vendor i gjuha standarde. Kurse, me të bashkëtonë edhe realizimet e tjera gjuhësore, si urbano-krahinore, dialektor-rurale, sociolektale, pasta idiomat shoqërore, stilet funksionale, idiolektet e tjera. Mendoj se edhe Tirana ka një situatë parafërsisht të ngjashme gjuhësore. Në të vërtet, të dyja, qytetet tona, Tirana dhe Prishtina, në kuptimin lingustik a gjuhësore, paraqiten si dy entitete të jetë të përbëra gjuhësore. Edhe në qytetet e tjera të mëdha shqiptare po ndodh një lloj përdallimi ose diferencimi jo vetëm territorial i gjuhës. Prandaj mund të thua se nuk ekziston gjuha qytetit, por gjuhët e qytetit. Dhe me thonë është një dukuri e rejtë. Prandaj sot flitet edhe për dialektologjinë urbane. Madje edhe për një dialektologji sociale. Dhe kjo përzgjedhje, unë them se ka ndryshuar shumë çka edhe në rrafshin e zbatimit të gjuhës standarde, përvetësimit,
përvecimit edhe natyrisht njohjes, ndikimi ndërsi ligjërmor, po ndohë sot në gjitha realin gjithësor Shqipra, në të gjitha formët e të dy dialekët, sidomos në të formën e dialekit gej, në të formët veri lindorit të cilat për rjedhojnë çdo ditë, jo vetëm të thejme më pak të pasra, por po marri një pami dukë shumë përzirë. Ky ndërndikim për mbajtjesor, lidhet me ndryshime e kontekstit të ri sociolinguistik në hapsirën shqiptare, me levizje në shpejtuar dhe të shpeshtuar demografike ndër shqiptare, ndër qytetse, me komunikimin e pak penguar në gjithë hapsirën shqiptare, po edhe me ndikimin shumë të gjithë të gjua standarde në këtë areal gjusor, dhe sidomos me mos njohin e normës e saj gjusore, mos zotrimin, ose zotrimin e pjeshëm, ose jo të knashëm të saj. Për ato që u thanë deri këtu, mendoj se gjutarit që merë me studimet dialektologjike dhe sidomos me studimet sociolinguistike, nuk do të knashen vetëm me përfundimet për shkruse të gjendjes dhe as me aktualizimin si përfaqësor të këtyre të kurive aktuale për të cilat e pata fjallin këtu. Shfrytëzimi i të arriturave të gjuhësisë së sotme ofron një bazë të mirë që mundëson të gjendin përgjigjet për një vakt që është e rëndësishme për temën që ju e ngritët për shqytim. Mendoj se studimi i raporteve të reja gjuhësore brenda vetë Shqipës është e rëndësishëm posaçërisht për gjuhën standarde dhe jetën saj, por edhe për të formet në kontakt, sepse ato mund të vijojnë rrugën e tyre zhvilluese në drejtime shpesh edhe të papritura, edhe për studiosit, kurse studiosit mund dhe duhet të hetojnë e të identifikojnë drejtimet dhe prirjet zhvilluese gjuhësore, sepse jo vetëm gjuha standarde, po edhe çdo dialekt, çdo idiom dialektore paraqet pasuri me vete gjuhësore kulturore. Njëra nga to ruan më shumë lashtësin tonë gjuhësore, tjetra shprej më shumë gjallësin tonë shekullore. E para që ndryshmërinë, e dyta risimtarinë, e kështu me radhë. Por të gjitha bashkë, paraqesin një pasuri e larmi të madhe gjuhësore, pasuri e larmi të madhe kulturore, por nuk e di në shkallë këto përzire do të ndikojnë si në shfyturimin e gjuhës standarde dhe si në shfyturimin e vetë dialekteve të cilat mendoj se duhet edhe të ruhen për shkak të pasurisë së madhe që kanë, jo gjuhësore, leksikore, shprehjesore, frazeologjike e tjera tjera. Ndërkaq një shqetësim tjetër që për mua është i madh është sigurisht edhe ndikimi i madh i gjuhëve të huaja, posaçërisht i gjuhës angleze, por ajo që po ndodh me gjuhën shqipe ndodh edhe me gjuhët, gjitha gjuhët, jo vetëm Ballkanit, por mendoj se si shqetësimi kanë edhe gjitha gjuhët e tjera në globë. Ndërkohë më vëre diçka që edhe në Shqipëri vjen, ajo që ka ardhur shumë në Shqipëri janë këngët e Kosovës, të cilët janë kryesisht në dialektin geg. Dhe kjo ka qenë një prej arsyeve që ka futur fort gegnishten në të folurën e përditshme, sidomos të rinjve. Më thënë, përveç anglishtes, është edhe gegnishtja bashkë, më thënë, janë përzirë të dyja, duke bërë një variant tjetër gjuhe, këtë variantin rinor. Më pak të pakuptueshëm për pjesën tjetër. Po, unë s'kam dhënë një përgjigje të saktë se nuk kam menduar shumë për këtë çështje, por mund të them se kjo përzirje që unë deri tash e theksova, unë mendoj se e ka kap edhe këtë trendin e në fushën e muzikës. Mendoj se gegrishta është shumë e përshtatshme për këtë lloj muzike për arsyen se e ka filluar më herët një këtë lloj muzike. Prandaj këngëtarët edhe shkruesit e teksteve e gjenë në teren shumë përshtatshëm, sepse janë shumë kërkues nga auditori dhe nga dëgjuesit dhe e shfrytëzojnë më shumë për të pas popularitet, për të pas sukses në publik dhe më gjerë. Dhe mendoj se ata teorikët e muzikës, sigurisht edhe studiuesit që studiojnë rrethonat dhe dukuritë socio-gjuhësore, ka një përgjigje më të mirë për këtë problematikë. Dhe në fund, një pyetje që ka lidhje me atë që u tha, gjuha është atë dhe. Shqiptarët po shpërngulen në shumicë përshkaqe të ndryshme, edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, edhe në Maqedoninë e Veriut. Dhe duke ikur, e marrin atë dheun me vete, duke pasur gjuhën,
Apo me sa duket për breza duhet e vështirë mbajtja fort e gjuhës edhe na takon të bëjmë një punë të madhe tani nga e para. Të në të drejten puna me gjuhën ka bërë të vedishme. Ka bërë të vedishme që çdo ka përderje e popullit jashtë Shqipërisë, jashtë trojeve Shqiptarë, jashtë Kosovës. Do tjetë dhimbje për Shqiptarët, por do tjetë dhimbje dhe për vetë ata që marri një rrugë të tjilë. Sepse kur do ta kenë më mirë, sigurisht sepse Shqipëria dhe Kosova kanë histori të shkurtër, si të mos Kosova të shkurtër të shtetësisë dhe të mirënisë ekonomike, si që kanë shtetë ekonomike, shoqërore, politike, si që kanë shtetë të mëdha. Dhe në shtetë të mëdha dhe mund të gjenë një vend më të mirë, që do të njenë më mirë nga pikpamja sigurisht ekonomike, por ja asë njëherë nga pikpamja shpirtërore. Sepse ku do shkonë, do të amorin edhe gjuhën Shqipër barë në shpinë, sigurisht, por kjo do t'i bëjë sigurisht që do të ndihen, do t'i bëjë të ndihen asë njëherë mirë dhe asë njëherë në shtëpinë e tyre. Prandaj, mendoj se edhe Shqipëria dhe Kosova, institucionet rëndësishme që merën me këto problematike, me këto çështje, do duhej ta vendosin vëmendjen më e përsi në rrethonat e reja të shpënguljes masive të shqiptarëve. Kjo është një plagë, edhe kjo është një plagë e madhe e shqiptarëve që na rëndon dhe e dëmton sigurisht edhe mendimin se gjuha është adeu ynë. Se adeu të rinjë tonë, fjala vjen në Shqipëri dhe Kosovë, e konsiderojnë se sot, nuk e them përgjithsisht të gjithë, por një numër i madh, sidomos i më të rinjëve, deri edhe në entet parashkollore dhe në shkollën fillore, gjuhën angleze, po thuajse gjuhë antare. Nuk e flasin vetëm në morën e mësimit të anglishtes, por edhe në lojrat e tyre femirore në obore, në kopshte, në situata familjare. Dhe ku do janë? Unë mendoj se një detyre madhe, i bjen shoqërisë shqiptare, po ju bje edhe prindërve që kanë fëmijë, dhe gjithë shoqërisë, një sensibilizim, një ndjeshmëri shumë e madhe do të bënte që të vedisohemi, të ndërgjegjësohemi, se nuk asë një shqiptar nuk do të ndjetë mirë pa gjuhën e vetë, dhe asë një shqiptar nuk do të jetë i plotësuar pa gjuhën antare. Gjuha vetë jeta, e shqiptarë gjuha shqipe. Unë falenderoj shumë që ishim bashkë sot në këtë bisedë kaq të dashur. Kënaqësi, shumë kënaqësi të kisha. Edhe unë kisha kënaqësinë, ju përshëndes dhe ju uroj punë të marë dhe ju uroj që të keni sa më shumë emisione për gjuhën dhe për dukuri tjera të pamira që godasin në identitetin tonë kombëtar dhe qytetar. Falenderoj, kënaqësi. Kënaqësi. Ishim me Prishtinën, ishte nga studio e saj zonja Shefkije Islamaj, studiuse, gjuhëtare e njohur, i njëri që i ka dhënë shumë gjuhë shqipe, vazhdon t'i japë, e cila sot foli me zemër në dorë për nevojnë e madhe që kemi për gjuhën shqipe, për gjuhën si atë dhe. Kjo është e rëndësishme, ta bëjmë mbështetje, pasi është e vërtet. Ne e dim që fëmijët, mosha parashkollore, po e trajtojnë anglishten si gjuhëmtare. Dhe kjo nuk ndodhë rastisht, nuk ndodhë vetëm se botimet tona të shqipes janë të dopta dhe pak kush po i kushton rëndësi, por edhe sepse vetë prindrit po i edukojnë në këtë mënyrë që të bëhesh gati për botën ku do vesh. Dhe me sa duket po e bëj gati edhe për botën që do lënë, për këtë tokë, për këtë djelë, për këtë atë dhe për këtë gjuhë. Andaj janë këto emisione. Dikë e prekin, dikë e cekin, dikë e ngacmojnë, dikë e ndryqojnë. Andaj bëjmë ne emisionet kushtuar Shqipes. I bëjmë me vëmendjet madhe, me nevojt madhe për gjuhën tonë, për atë dheun. Regjistrohu Dritare Televizion dhe Rudina Gjunga dhe në u bashko me tema tjera, ju e keni vërre që tashmë ne funksionojmë në mënyrë të tjilë, bëjmë emisione të përditshme, por her pasere bëjmë seri të gjata emisionesh, kur kuptojmë që një emision ka shikusin e dur, ne e shtrim dhe marim të gjithë profesionistët e fushës. I kemi bërë dhe e tjetër, ka pasur emisione për
Shqiptarët që ikin dhe për arsyet pse ikin, ka pasur emisione kushtuar veprave të rëndësishme siç është TAPI, një emision i gjatë me gjithë profesionistët, ka pasur emisione kushtuar turizmit, ciklet të tëra emisionesh, do të ketë përsëri këtë vit, ndërsa ky është një cikl që kushtohet gjuhës, i cili vjen nga viti kaluar, quhet Fol Shqip dhe ne do të vazhdojmë me të, sepse kemi vërtet nevojë. Faleminderit.